Për shkak të vendimit të ish kryeministrit Sali Berisha për të mos shkuar personalisht në SPAK, të mërkurën avokatja Klodiana Gjuzari bëriti pa bujë në godinën e qelqt. Pak minuta më vonë, ajo u largua tek sa mbante në duar aktet e dosjes me së cilës SPAK pretendon të provojë në gjykatën e posaçme se Sali Berisha është korruptuar për të lehtësuar procedurën e privatizimit të ish kompleksit sportiv Partizani. Në këtë mënyrë, përmes përfaqësueses ligjore, Berisha mori dijen zyrtarisht se hetimi ndaj tij ishte përfunduar. 30 minuta më vonë, por shumë herët së orari i parashikuar, dijenin për përfundimin e hetimit, po përmes avokatit, e mori edhe dhëndri Berishës Jamar Bërmaltezi. Aktet e dosjes i morën edhe tre të pandehurit e tjerë të çështjes, duke e ezauruar për SPAK komunikimin e mbylljes së hetimit. Ndërkohë, në konferencën për gazetarët nga arresti në shtëpi, lideri demokrat foli për një piramidë mashtrimi dhe një dosje me prova të falsifikuara e dokumente të fshehura. Ata që projektuan, ata që u angazhuan, që porositën, që nërmorën hetimin ndaj Sali Berishës dhe dhëndrit të tij, gjetën asnjë provë, asnjë fakt, asnjë dokument, asnjë dëshmi të vetme që të fajsojnë Sali Berishën dhe Jamar Bërmaltezin. Pas i morën dijeni për mbylljen e hetimit, të pandehurit kanë 10 ditë kohë për të paraqitur prapësime dhe më pas SPAK do ta përcjellë dosjen në gjykatën e posaçme, ku do t'i nënshtrohet fillimisht shqyrtimit paraprak.